Duart Rukitur, ai vetë besimi që ka me gjithat peshtë... Ka realizuar edhe 2 gola, nuk është që vetë besim, po e të regan atë që falë. Normalisht, në më parë shumë të të regaj. Parë shumë besimin e ti. Gruda të nëtëj të apërfiton topin dhe të bashkëpunoj me dikën nga skuadra e ti, mirë për është Luana Livaj, i cili gjendet mjatë mirë dhe shpëtën sërish të izjeme dosje. Dimal Basha nuk arrin të topi, zoti Lishtoku ka rëmbyrë. Është goditje dënimi, prekje me dorë nga Dimal Basha dhe tashmë do tjetë një rast i mirë shënimi për Partinë Demokratike të Kosovës, cëla njësë me njëherë, godet mirë po. Nuk arrin të shënoj Sejdi Hoxha, ishtë deputet i lejtë zëvendos e Partisë Demokratike të Kosovës, më falni. U përdor, mjaftë rëmbyeshëm kjo gjujtje e lirë, duke dëmtu që ta zonjë lëvizin vendendosje pa pregadit dhe ta përdorin shpejt atë gjujtje të lirë në mënyrë që ta shënojnë golin e nderit, mirë po, nuk ndodhi ajo. Ka mbetur edhe 2 minuta e gjysë më deri te përfundimi i ndeshjes së nderuar shikues, si duket tashmë dilema përfituesin është mbyllur, duke marrë parasysh se një përsi prej 5-0 nga parti Lëviza dhe vendosje me gola të shënuar nga Adenis Lahu dhe është Partia Demokratike Mërgim Lyshtoku i cili realizon golin e parë për skuadrën e tij në një aksent që nuk premtoi shumë mirë, por u gjet mjaft mirë në këtë situatë zoti Lyshtoku duke realizuar golin e parë. Mund të mos jetë edhe golin e parë për shkak se nuk ka edhe shumë kohë.